Miqë të dashër i mirë i në transportim të drejt për drejt në kafein me Flavio në Intëve dhe i në radio 105.7 Dhe të një kemi një tëftuar për një temë shumë seriose në fakt Ky i ftodin përve se nga thanë shpirdin fatke dhe në mënyrë shumë dramatikin nga thanë edhe lëkurën Nuk e tipë se këto faqe dhe mi e ishin bërse ata që janë përgjithsisht të varur nga alkoholi dhe kanë ato damaret e dukshëm të afer hundës Me gjithat e me gjithat mos hamen sëjmë, ndërko vazhdo në e vlefshme tema që ju njoftova pak më herët në 069 9226 sigurisht mund të na shuani fjalën më të çuditshme shqipe apo nëse keni ndonjë pyetje për dermatologen e cila është në studio me mua doktoresh Monika Fida mirëmëngjes mirëmëngjes si jeni ju ne jemi mirë të gjithë dermatologët janë mirë sot si janë si gdhirë? mirë absolutisht po nga e dini ju po shumë po sepse kemi rjetin Ah, keni grup WhatsApp. Në grupin e WhatsApp-it, një pjesë e mirë janë gdhir shumë shumë mirë. Si quhet dermatologu online? Yes. Wow. Albanian Dermatology Online Group. Loti vuquhet në këto nërkoho, këtë moment e ndërkohë para se ta fillojmë këtë intervistë do të flasim për problemet e lëkurës nga i ftohtë mbi gjithë nga bora, nga këto gjërat. Ju keni në fjalë çuditshme shqipe? Të çuditshme, nuk di ta them, por uh, lidhur me të ftohtin do të do të bëja <gibli> paralelizmin tharje lëkurës. Tharje lëkurës. Ose xerozi se quajtur në gjuhën tonë dermatologjike. Kjo po është fjalë e çuditshme, ndërsa dikush e ka kapur me mua dhe thotë të barka liç. Jo, nuk është aq keq sa duket, është më keq sa aq. Përshëndetje Flavë nga Klodi Shpreha. Është një gjë me ngrënie petash. Të çudit Klodi, por ka njerëz që e praktikojnë që han peta përgjithsisht, ndërsa një tjetër mori kot me ndoshta fjalë derdimen është fjalë e çuditshme dhe Firaun, okay, ndoshta fjala drejta rak më e çuditshme pasi i kemi në pushtet dhe vetëm të drejtën këtu mos e kërko sepse nuk mund ta gjesh në thot Mark Gjergji që më sa më bën është ishminator Mark Gjergji. Ndërkohë do kërkesh para se uh, të futemi sërish në tema dermatologjike. Ju dermatologët e pini kafën? Absolutisht po. Pse keni pirë asnjë Verniano, se nuk keni shansin të pini Verniano përveçse në këtë emision uh, me çfarë fjala? Me qëra fjallë. Ky, ky fëtoti, ky fëtoti, do na e shkatroj lëkurën, apo jo? Ja? Jo, absolutisht, në qofë se ju të ndishtë një këshilat e dermatologut, normalisht. Dhe tani ja, fillojnë këshillat e dermatologut, miqë, sigurisht edhe kafe vërnë janë. Po, më thoni, cilat janë këshilat kërësore? Janë dhe... disa patologi faktikisht që agravohen gjatë periudhës së dimrit nga njëra anë. Okay. Nga ana tjetër dhe vetë një lëkurë normale gjatë periudhës së dimrit kërkon një përkujdesje të veçantë. Mm -hmm. Ullit e temperaturave shoqërojnë shpesh herë me një tharje më të madhe të lëkurës, që të këtë disa individ mund të kalojnë në patologi normalisht. Okay. Pra ndaj gjithmonë rekomandohet një, një këshilim shumë i mirë me një mjek dermatolog, në të kundërt, në qoftë se nuk e kemi këtë mundësi, nuk kemi dermatologun afër ose nuk e kemi kohën për të ose kontaktuar. Ne kemi një mjek dermatolog. Absolutisht, nuk kemi kohën e mjaftueshme për të kontaktuar një mjek dermatolog. Atëherë të gjithë ne duhet jemi të vetëdijshëm dhe duhet që të ndjekim këshillat e dermatologut. 1. Duhet të dimë që mm. banjat e shpeshta gjatë periudhës së dimrit e thajnë më shumë lëkurën. Ah, Kjo do të thotë se ja thot një që... justifikim i mirë për mostular. Jo, sigurisht që duhet lahemi, por ne do ishte shumë mirë nëse do të përdornim uh, larës me moisturizer brenda, me hidratuos brenda. Okej. Okay, okay. Një, të mos aplikojmë banjat e gjata të zgjatura, të cilat e thajnë dhe më shumë lëkurën. Mm -hmm. Së dyti dhe me njëherë më njëherë mbas bërjes së banjës, do ishte mirë që të aplikosh një krem emolient për gjithë fytyrën dhe për gjithë trupin normalisht. Ai kuptoj, po imagjino, uh, kjo vlen për vajzat dhe për femrat shqiptare, po një vlen, me jo, mjegër vlen, vlen, ka shumë turp që të lyhet me krem tani se uh, 40 vjeç burr Shiko, kjo vlen dhe, si dhe veçanërisht për fëmijët dhe për moshat adulte veçanërisht gjeneratën e tretë. Pra, kuresisht në pleqëri, tharja e lëkurës është shumë Evidenta. e madhe, shumë e evidente, okay. përshka këtë fiziologisë normale të lëkurës në pleqëri. Që gjithë të bie rezistenta? Absolut, jo vetëm rezistenta, por bje në hidratimi lëkurës. Pra ndaj në banjave, aplikojnë gjithmon kremrat emolient. Por ju qdo krem emolient është i përshtatëshëm për këtë situatë. Prandaj kërkohet ndihma e dermatologut, ndihma e farmacistit për zgjedhur kremra emolient, të cilët janë shumë të pasur në përbërës që hidratojnë shumë mirë lëkurën nga njëra anë. Nga në tjetër nuk alergjizojnë lëkurën. Hmm. Kjo do thotë që ne mund t'i drejtohemi farmacistit ose mjeku dermatolog për të kërkuar veçanërisht kremra për shkak të përshtatshme për lëkura atopike. Qo ato një fjalë që meriton një këngë, që fjalë që ti thua që, që, që ato pike do na sjarë si pak më vonë. Rikthehemi, rikthehemi miq të dashur. Malina na shkruan qafir, jo, nuk jam unë sigurisht, ndërsa ne do të rikthehemi me doktoresh Monika Fidel, dermatologe, po flasim për problemet që ka lëkura, nga ky i ftohti, ato tharjet e tmeshme, ato duar që na çajn, në... sikur kemi punuar në minierë apo. Nuk mund të them gjithmonë sikur kemi punuar në minjer, por Mos u tremb kemi mm -hmm. disa situata. Nga njëra anë, do të thonë duart mund të thahen edhe në individ normal. Prandaj rekomandohet gjithmonë përdorimi i kremrave emolient. Mm uh -huh. Gjatë gjithë ditës normalisht në individ të ndryshëm. Nga ana tjetër, kemi edhe disa patologji të tjera, siç është për shembull morthi ose perniona, e cila agravohet shumë gjatë periudhës së ftohtë. Morthi. Si right. rezultat i uljes së temperaturave të në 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 vlera të konsiderueshme nga një anë dhe si rezultati patologjisë që kanë individët saktuar për të përshtatur ndaj uljes së këtyre temperaturave. Unë jam i ndjeshëm përgjithsisht dhe jam shumë i ndjeshëm kur jam pa kafe, nuk e di si e keni ju punën me kafen, me sheqer, pa sheqer, me pa shumë sheqer, sheqer, pa sheqer, pa sheqer, pa sheqer. fare. Po na kursen e kursenin dhe sheqerin dhe lugën atyre. Urdhroni, urdhroni doktoresh. Faleminderit që na erdhët në studio sepse duhet t'i qerasim doktorët, jo për gjë po një konsult kushton para, kështu që kur konsultohemi falas normalisht me diçka duhet tash probleme. Apo jo, ndërkohë ju miqë të dashur, e para një nëse keni ndonjë pyetje për doktorin, është në dyta, nëse keni ndonjë fjalë çuditshme që dorën të na tregoni, përdorni atë numrin 069 9292646. A ka nga këto dëmtimet që shkaktojnë nga i ftohtë që mund të jenë permanente që të na gjymojnë pas edhe në vermë, Cilat janë format më të rënda të të problemeve? Permanente probleme. janë për shembull situatat kur uh, patologjia agravohet në atë që do kërkoj patjetër një ndërhyrje të mjeku dermatolog, por uh, mund të kërkoj dhe hospitalizim. Për shembull një ekzem mund të gjeneralizohet, kështu që mund të kërkoj dhe hospitalizim, për shtrim pran shërbimit të dermatologjisë normalisht. Në këtë rast e do do të trajtohe me shumë më tepër preparate se sa thjesht dy preparatet që un përmenda fillimisht, siç ishte larsi me moistër brenda për lëkura atopike, për lëkura më të thata, për lëkura më të ndjeshme dhe kremi emolient ose baum emolient për lëkura përsëri atopike ose lëkura që thahen më shumë gjatë dimrit. Ajte. Ndërko, e, sigurisht që dhe pa, disa patologjit të tjera agravohen më shumë gjatë për udhës e dimrit, dermatitet, ekzemat, uh, morthi, perniona, por do thoja dhe një lëkur me tendens akneike, e cila teorikisht është një lëkur e ndyrshme, absolutisht, gjatë për udhës e dimrit mund të pësoj tharja. Oh. Sepse nga njëra an bëhet dhe më keq sepse nga njëra an individët e caktuar përdorin skema të caktuara për trajtimin e akneve nga një anë, nga ana tjetër këto produkte thajnë më shumë lëkurën, si dhe ekspozimi në temperaturat e ulta agravon situatën. Dakor, të ndërkohë destinaciona turistike dimërore, malet kryesisht vendet ku ka bor, Korça, Dajti etj etj, janë vende që janë akoma më të ftohta tendencialisht se sa qytetet ku ne banojmë. Normalisht a, a kanë një masë që duhet marr kur ikim Për kemi dhe pushime? një problem tjetër që kur ikim në pushime, veçanërisht në në dhe, në, në male, djek, absolutisht, që? kemi dhe problemin ah, e ekspozimit ndaj rrezatimit ultraviolet. Pasi ne dimë që reflektimi i diellit në borë është shumë më i madh, prandaj ne sigurisht dhe. që kur shkojmë për ski marim ose për, për borë, marrim syze, <laughs> po marrim edhe vetë edhe një krem hidratues me faktor të lartë mbrojtës ndaj diellit. Thoni ju, po, unë s'e kam për kurrë këtë, por domethënë duhet të, do, të marrim krem plazhi edhe kur ikim në mal. Absolutisht po, sepse Era pa çet gjë këtë sepse uh, lëkura është shumë e ndjeshme ndaj rrezatimit ultraviolet dhe një, në praktikën e përditshme ne kemi pasur raste që kemi vëreitur djegje nga dielli normalisht gjatë periudhës së dimrit. Gjatë periudhës së ekspozimit gjatë bërisë së skive, një gjë e dytë. Po. Gjëja e dytë janë disa procedura dermatologjike që kryen gjatë periudhës së dimrit, siç është peeling kimik. Okej, okay, tani kalojmë në arabisht. Sa? Ose lazer. Lazer, oke. Okay. Pilin kimik është aplikimi i disa acideve për të regeneruar lëkurën normalisht. Mm -hmm. Dhe trajton shumë mirë uh, inestetizmat në lëkurë, trajton akne, trajton melazmat, njollat, trajton plakjen e lëkurës. Okay. Por këto persona, të cilët kryejnë këtë procedurë gjatë periudhës së dimrit, janë më të rrezikuar për t'u ekspozuar në diellin Dimri. gjatë gjatë kësaj periudhe së dimrit veçanërisht gjatë bërjes së skive ose uh, ekspozimit në mal normalisht. Okay kështu që automatikisht këto persona këshillohen shumë që të përdorin kremra hidratues, por me faktor shumë të lartë mbrojtës gjatë ekspozimit të tyre. Sepse lëkura është po, sam protection factor. Sepse lëkura është shumë më e ndjeshme të këto individ normalisht. E kuptoj. Ëh, uh, sigurisht po flasim për lëkurën e fytyrës, edhe të gjithë jemi të shqetësuar për këtë bukurinë që na karakterizuar nga hera. Problemi është që kanë përshtypjen një tjetër lëkurë që e vuan këtë periudhë është lëkura e kokës skalpi absolutisht. Sa e bukur kjo pyetje, imagjino, unë dia va si rutina kur bën ato pyetjet e zgjuara me doktorët. Lëkura e kokës absolutisht e skalpit, por nga ana tjetër dhe flokët dhe anekset e tjera të lëkurës kanë ndryshime mm -hmm. gjatë periudhës së dimrit. Unë do thoja që gjatë periudhës së dimrit për shkakun e dim shumë mirë që flokët Së ndryshime, sepse dhe flokët reagojnë gjatë të ndryshimeve të mëdha të temperaturës, jo, ndryshimeve nga brenda jashtë. Imagjino fevzion që s'e ndjen fare. Po po, absolutisht Fevziu duhet vendos krem me faktor të lartë mbrojtës. Me qëra fjala e pash dietë ajo intervista me presidentin, duke duke Fevziu se reklam kremi, shkëlqente i gjithë kështu, ishte uniform. Unë nuk e kam parë shp. sepse nuk shikoj televizion. Nuk shikoj televizion. Absolutisht. Konsumoj radio me siguri. Konsumoj uh, rrjetet sociale në kohën në. e lirë vetëm, kështu që aty mund të shikoj diçka, po varet nga këndvështrimi një i dritës. Ju keni dhënë like-in të vëllbeni apo Absolutisht po, absolutisht. Jo, por çe po. Do i kishim ndërprer këtu këtë intervistë. Absolutisht po, absolutisht po, <laughs> <laughs> okay. po me kënaqësinë më të madhe, me <laughs> kënaqësinë më të madhe. Çe do të thot, si do të kujdesemi për skalpin dhe për flokët në këtë periudhë kaq të thotë? Është shumë personale sepse ë veçarisht persona që vuajnë nga dermatiti, nga psoriasis, ë kanë agravim të situatës gjatë periudhës së dimrit. Kështu që rekomandohet që të përdoren disa shampo të caktuara uh -huh. që përmirsojnë shumë ë uh, këto lloj patologjisë, çoftë dermatitin se an... seborojik, uh -huh. një çoftë psoriasis të kokës. Nuk besoj se janë ato shampo që bëjnë 10 në euro 150 gram për shkak. Uh, e, Këtu ka vetë çmime. Atëherë, Jo, nuk them për këtu, do të them këto çmime janë jashtë normalisht. Kompanitë farmaceutike i kanë çmime të standardizuara, mm. por ka shampo të personalizuara për këtë patologji normalisht, pra, shpundir, të cilat trajton, tiblem, po. Ti blejm, po. ti blejm këto produkte. Unë do thoya në, në farmaci, sepse në farmaci jemi më të kontrolluar në çdo kënd vështrim normalisht. Veçanërisht produkte të cilat e, i drejtohen një problemi të caktuar të lëkurës dhe të flokëve dhe thonjve. Okay. Kështu që vet farmacistët uh, janë shumë të trajnuar, janë shumë të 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 lexuar normalisht për të Le shpresor, të shpresojmë thotë. Jo, absolutisht është e <laughs> <shë> vërtet, <laughs> Absolutisht është e vërtetë. <laughs> Okej. Okay. Për të na zgjedhur neve produktin e duhur për situata të caktuara gjatë periudhës së dimrit në të, të gjithë vitit, po që veçanërisht gjatë kësaj periudhe të cilën për cilën ne po flasim normalisht. Ndërkohë, a mjaftojnë dorashkat për të mbrojtur duart? Mjaftojnë dorashkat, por duhen edhe ca hile të vogla, triks të vogla normalisht. Le të ndajmë me publikun që pranë në këtë moment dhe në vendin radhën e 5.7. Persona të cilët uh, kanë fenomenin e mortit ose të pernioneve në duar, që do t'ju rekomandoja. Është ashtë një që e, jo, të, jo, është një situatë që lëkura e duarve dhe këmbëve paraqitet më eritematoze, më, okay. më e skuqur, më e entur si rezultati qarkullimit mirë të gjakut në këto zona. Okay. Organizmi reagon në këtë mënyrë ndaj ndryshimeve të mëdha të temperaturës normalisht sepse mundësia, mundësia për të realizuar një vazodilatacion dhe vazokonstruksion më të mirë, domethënë hapje dhe mbyllje e enëve të gjakut mm. më të mirë gjatë kësaj periudhe, nuk është tek ta individit, nuk në në një shkallë shumë të lartë. Atëherë këto persona u rekomandohet që të konsumojnë nga goja normalisht komplekse vitaminash më shumë. Okay. Një. Së dyti, u rekomandohet që të kryejnë masazhim të duarve disa herë në ditë, në mënyrë që të realizojnë një ngrohje më të mirë dhe një qarkullim më të mirë të gjakut në ekstremitetet e tyre e duarve. Çoqë thotë, kambistët nuk vuajnë nga këto probleme. Dhe në këmbë absolutisht. Dhe u rekomandohet çdo sure personave që të bëjë një fiskulturë normalisht duke përdorur gjatë në mbrëmje ose në mëngjes 2 en, 1 en me ujë të ngrohtë, 1 en me ujë të ftohtë, që mund ta kryen në lavaman. Një her hapni ujin e ngrohtë, një her hapni ujin e ftohtë. Në këtë mënyrë bëhet një fiskulturë shumë e mirë e enëve të në në gjakut javë. në këmbë dhe në duar normalisht. O oh, spektakolare kjo. Dhe mbas mbas bëjes së kësaj fiskulture Rekomandohet një fshirje e mirë e këmbëve dhe e duarve dhe përdorimi i kremrave emolient dhe masazhi të lehtë të duarve normalisht. Këto emolientë sipvndimi janë vajor, hidratues ato për Kremra hidratues, absolutisht. Absolutisht, absolutisht. Kremra duar hidratues që realizojnë një hidratim më të mirë normalisht, por nuk japin mundësinë për të shfaqur alergjizime tek individët. Ndërkohë, çfarë shkakton dhe çfarë do thotë për një numër të madh të rinj që po na në këto momente, qëndrimi në përshkollat tona që rrallë heri kemi të ngrohura në mënyrën adekuate dhe si mund të ruajnë fëmijët tan fatkeq. Kjo për këtë nuk nuk di nuk di jo, jo, të them, kemi, them sepse e marrim të do thoja se pari njërë, thëm, një herë, domethënë do të ndonjë gjatë një ambient të ftohtë dhe Performanca e tyre dëmtohet shumë, absolutisht që dihet kjo, domethënë, nga ana tjetër, pra këto individ përballen më shumë me e shfaqjeve të patologjive të lëkurës që agravohen gjatë periodës së dimrit. Mm -hmm. Siç e përmenda më sh më, oh, më parë, okay. ekzemën e duarve, shpërthimin e dermatitit seborojik, pernio ne morth, shpërthimin e ekzemave të generalizuara në trup, pra janë një grup patologjisë që agravohen gjatë periodës së dimrit normalisht. Kështu që automatikisht është një mesaj shumë i qartë për uh, e bashkisë normalisht, ose për institucionet. E bashkis, e këmështë nuk di, është bashkis, a kuj, e bashkis, e ministrisë. e bashkisë është okay. për institucionet të cilët duhet, absolutisht, duhet që në këtë periut të vitit të kënë marë masat që për para për të realizuar një ngroja dhe kushte normale për përfmi ta normalisht. Një shfaqe e gjatë ndaj temperaturave të ulta në ambjentit të tila, do kryon të dëme apo estetikisht të Absolutisht, që shoqërohet me dermatofazgat normalisht. Edhe një lëkur uh, kuperoze, lëkur uh, me tendencë për egzem, për dermatit do do të rëndohet kuadri klinik dhe pasojja do të jenë uh, dhe në harkun kohor afatgjat. Kështu që prandaj para përgatitet për të organizmi për tu përballur me këto temperatura të ftohta, para përgatitet të organizmit dhe këshillohen uh, individet për të përdorur pikrisht uh, produktet që rekomandojnë mjekët dermatolog ose farmacistët. Sigurisht duke ju nxjerr pak nga linja juaj e mjekësisë, uh, a ka ushqime që e ndihmojnë në këtë trupin dhe lëkurën në këtë periudhë? Absolutisht. Por është patate vetë skuqura që, që ndihmojnë gjithmonë. <laughs> Unë do thoja që konsumimi i lëngjeve të ngrohta veçanërisht çarave të ndryshëm ndihmon shumë në të gjithë organizmin e individit, mm -hmm. së pari, si dhe ushimet me kalori më shumë, në më thënë normalisht, sësillet, të si lë të... <laughs> bëshaka, bëshaka. <laughs> jo, jo, absolutisht, në thënë juve mund tjenë të preferuar atë juaja, si ish, por nga ana ju, si dermatolog, ne do para përqenim një, një gjell të shishme në shpi të ngrot, okay. normalisht, në një ambient të ngrot. Një qingjë i vogël De... voluminos, për shumë, jo. Do të rekomendoja konsumimin e qajrave të të shumt gjatë gjithë ditës normalisht. E, të këpte. cilët jo vetëm hidratojnë shumë mirë lëkurën, ndikojnë shumë pozitivisht në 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 ditët e ftohta të dimrit, por nga ana tjetër eliminojnë gjithë toksinat nga organizmi normalisht. E, e kuptoj. Ndërkohë miq të dashur, e morët mesazhin më të rëndësishëm nga doktoresha për ditën e sotme, nuk e kisha dëgjuar, sigurisht shumë emisione mund të ftojnë dermatolog, por që duhet merrni të krem plazhi. Edhe kur shkoni në mal, ishte me siguri hera e parë që dëgjoni. Ndaj mos harroni SPF 50, 150 që janë këto. 50 plus. 50 plus nuk është mosha, është lloji i kremit të plazhit që ju duhet edhe në mal, edhe në mal se ju përvolon dielli dhe ktheheni këtu si nga ato mish helli kështu i skuqur mirë, këndshëm. Doktore, ju falenderoj shumë që ishit me ne sot në studio. Ishte kënaqësi. Dhe një pyetje shumë e në rëndësishme. A u bindën të gjithë dermatologët që kishim mision në mëngjesit? Mjë mjë Dashkuar aty ke Besoj që po. Besoj që po. Absolutisht. Dashkuar aty grupi ti bindin edhe gjithë dermatologët aty është ky është emocioni më kusha, mësjë, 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 falim, deri, si, qdashu, i mirë. Mëngjes faleminderit edhe ditë të mbarë. Ishte kënaqësi ditë. Mish dashur, me sekonda rikthehem, me sekonda ja premtoj.